sabe.
Zachem Medellin. В архиве Сосед Медеин. Это судебный стикер Лагерузы. Главу Абедини. Родри Медуин, это Мотен. И на ясине не вогли шаларите до Брагер. Vërimi për motrën Selvijën në valë, dhëndri me dujin, vikir barrimin, edhe për jacinin e doke një shavarrit e dhe vërgat! Let's go! Nuk i salut kam i dujtën! Vajde! Sobre o microfone. Bravo. Quem é Pablo? Retei. Alô, amor. Haqë Ebrahimi për dhëndri me dujnë edhe bikur barrimin për ashtë të Mustafi Dhural i sarje, vitë kënë shumë Allah i rrëndë Va që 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 më shokë dhe su një shirë Vëvna su një shiri Dhe t'i peke t'a kraj Dhe me në harimi nërën Dhe e kraj e më në vën Dhe e siri në vëllet Wow! Let's go! Bravo! Well, the problem comes up, so fucking don't tell me, say, it's not chocolate. Well, I see the level again. Ruy up over sweat. Well, for a claim and do it. The only thing I hate. Oh, my way, well! Të servirë edhe vlau me duhur edhe jasini në vëgëli shala rritë dhe flakën vëtë dhe i ka thonë dhe që ditë mosikën në lahirë
ذكري يا سيدي الهدى ليس انا ما فريته هيدا ما اشوف المرتسل يا كريم وقربت هيدا واللي في الاوقات يا سيدي نفوكين Katinja, prva rivil, a se iba i vidi Bog nisa la vidi do vlaka. Vajna si dan! Hej, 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 hej! Wow, wow! Let's go! Wow! Hej, hej! Vajna Katinja gasi! Vima ja! Hej, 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 hej! Música no Lairo 8
بروم شکاف هلیه تلای رویتی.